Dita e tokës. Pra e tokës është Dita e çdo gjëje që jeton me tokën edhe për tokën. Edhe kafshët janë shumë të rëndësishme për ditën e tokës. Dhe ju faleminderit shumë që u vjes e kësaj dite që të kuptojmë gjithë bashkë sa rëndësishme është që jetojmë gjithë bashkë edhe me kafshët, edhe të respektojmë ato, edhe të kujdesemi për kafshët, edhe kjo hapësira këtu që besoj ju që keni qenë vini shpesh, edhe dini që është një nga hapësirat më të bukura që ka bërë Bashkia e Tiranës pikërisht për kafshët. Pak më shumë, po çdo ditë e vitit është dita e tokës, dita që kujdesemi edhe për pemët, edhe për lulet, edhe për kafshët, edhe për njëri tjetrin. Mirë? Faleminderit.